Përshëndetje, përshëndetje miqtë Prizmës. Një nga ato thënjet, gati aforizëm ose batut më mirë është që unë e përdori edhe mund të maj edhe pronësinë e saj, pa diskutim, është që Shkodrës, gjërat e reja janë vjetruar, ndërsa ato të vjetrat janë zhdukur. Urbaniteti i ri është vjetruar, a i vjetri është zhdukur. Ndërtimet, investimet e reja janë vjetruar, a i vjetri është zhdukur. Nuk ka më keq se kaq. E para sepse ato që bëhen, përfshirë rrugët, fasadat, urbanitetin, bëhet keq, bëhet pa cilësi. Mirë se bëhet pak. Ka pothuaj 7 vjetë që në Shkodër nuk bëhet asnjë lloj investimi, nuk ka asgjë. Sigurisht që nuk e them vetëm unë, e thonë shumë, është e dukshme. Shkodra nuk ka asnjë lloj elementi, sidomos nga bashkia e saj, që të thonë, s'paku ta deklarojnë, ky është një investim i një. Ka disa rrugë periferike që punë 100 metra, 8 metra, 7 metra, ka dhe rrugë 10 metra. Por nuk ka investime të vërteta. Nuk ka investime që kanë të bëjnë me rrugët e degraduara dhe të shtrohen mirë. Kanalizime të mira. Tenderat cilët kenë parasysh investime që shtojnë urbanitetin të Shkodër, rregullojnë trotuare, rregullojnë vende parkimi, e stabilizojnë sistemin e parkimit makinave në Shkodër, krijojnë parkime të reja, nuk ekzistojnë në Shkodër këto. Krijojnë rrugë të reja të cilat janë të shtruara mirë dhe bukur. Pemë të reja dhe me një sistemi cili të vërtetoj realisht qartë që po bëjmë gjelbrim në qytet. Lulishtet cilat të largojnë ato pushtues sundimtar sheshesh. Shkodra ka 10 parkime private kështu të shesheve të ndërtimit që me sa duket nuk kanë marrë leje ndërtimi dhe që përdoren për parkime private. Nuk ka absolutisht parkime normale. Shkoda nuk ka makina sa Tirana dhe ka shumë pak vende për parkim në qendër. Shkoda nuk ka asnjë lloj investimi fasade, rrugullimi fasade, i ka gjithë fasadat e vjetra. Detyr të punu me keq edhe në atë kohë, që i ka kapur ndryshku i kohës. Brenda tyre izolateve që kanë met me pallate, që ose s'kanë marrë në leje ndërtimi, ose s'kanë ndërtuar diçka pa leje, ka degradim urban dhe pluhur. Nuk ka ashtu lishte, ashtrim rrugës të brëndshme. Është më keq se çdo lloj qyteti tjetër në Shqipëri, absolutisht më keq se çdo lloj qyteti tjetër në Shqipëri. Sepse ka pasur bashkinë absolutisht më të keqe në Shqipëri. Më të politizuarën, më të ideologizuarën. Në qoftë se bashkitë e tjera në Shqipëri janë politizuara, në Shkodër është edhe ideologizuar. Ka shembullin më të keq të një bashkëpunimi morboz midis të majtës edhe të djathtës, që ka një qëllim, degradimin akoma më tepër të qytetit, që kush ta marrë nesër, bëj çat doj me të. Ta përdori në mënyrën më fatkeqe për qytetarët dhe më fatlume për të. Nuk ka asnjë lloj sistemi projektues
për të treguar një qytet i cili ka kaluar në shekullin e 21. Nuk është bërë asgjë. Edhe ato që bëhen, riparohen, arnohen, janë të shëmtuara, ka shumë të shëmtuara, ose njësoj të shëmtuara si administrata e bashkisë, si kreu i bashkisë, si këshilli bashkiak i bashkisë, si që janë investimet e bashkisë, ashtu është edhe e gjithë bashkia, një atë fëtyrë ka, duke përjashtuar sigurisht njerëzit që edhe brenda saj bashkije e kanë seriozisht shkretët. Por janë pakicet ato. Të tjerët janë morbozitete politike dhe ideologjike. Në Shkodër, bashkia është edhe ideologjike sepse në qofse komunizmi kishte ideologjinë e tij, antikomunizmi në Shkodër është ideologjik. Janë njësoj, po thuaj, me të njëjtat vese si komunistat ose antarët e partisë të dikurshëm. Spiuja ta, spiuja edhe këta. Shërptor të poshtër ata, shërptor të poshtër edhe këta. Nuk ka më keq se sa kaq. Pa kreativitet, pa dëshira për ta rregulluar dhe për t'i dalë zot qytetit, me dëshirën e vetëve për ta grabitur dhe degraduar edhe përballë maskareve në Tiranë në mënyrë perverse dhe perfide. Mi po Shkodra ka humbur edhe të vjetrën e saj. Ka humbur qindra dyer. Qindra muret të mrekullueshëm, cilët janë kthyer, janë shkatruar se do të ndërtoheshin shëmtira, betonesh edhe muresh të pa kuptimt. Janë shkatruar mrekulli shtëpiash shkodrane, oborre shkodrane, sepse njerëzit nuk mund të qëndronin më në varfërinë e tyre të dalë nga një komunizëm absurd, idiot, varfërues, kriminal, në kriminalitetin e një postkomunizmi i cili drejtohej nga shërptorët, spionët, maskarejt dhe hajdutët e komunizmit. Absolutisht jo nga njerëzit e ndershëm, që vuajtën edhe atë kohë, vuajnë edhe këtë kohë. Po nga të njëjtët, maskarejt, si në atë kohë dhe në këtë kohë. Në mos qoftë, kjo kohë më e keqe, se sa jo e para viteve 90. Po, shumë kush është i bindur që kjo kohë është edhe akoma më e keqe. Janë rrëzuar shtëpitë mrekullueshme, tipike shkodrane, tipike qytetare, tipike në trashëgiminë e tyre të mrekullueshme. Nuk restaurohen, nuk ju dilet Zot derisa shkatrohen përfundimisht. Janë shkatruar mira tavane, janë shitur, janë grabitur qindra puse, gryka, të skalitur me basoreleve dhe me një trashëgimi të mrekullueshme qytetare urbane. Shkatruar pothuaj e gjitha urbaniteti në trashëgimi, në arkitekturë, në rrugica, në kaldrëme, në formën e jashtëzakonshme të qytetit fantastik si Shkodra. Ka humbur pothuaj e gjitha. Edhe o gjaqet i kanë shkatruar, edhe tjegullat, arkitraft, oborët, mënyrën e të mbjellurit luleve. Absolutisht i kanë shkatruar gjitha. Ato që dikur konsideroheshin pjesa e një urbaniteti dhe qytetarie të jashtëzakonshme, e kanë kthyer, kanë zëvendësuar me dur lumine, me marrëzira butaforira të jashtëzakonshme, ngjyra idiote dhe deri në orientim me diellin, me jugun dhe me veriu në mënyrë banale, të pastuduar edhe krejtësisht me interesa sipërfaqësore të jashtë çdo lloj koncepti arkitekturor dhe urban. Kanë ngritur mostra në vend të shtëpive të jashtëzakonshme, shkodrane mostra prej atyre xhamave të shëmtuar, duraluminëve dhe arkitekturës nga më të shëmtuarat që nuk e di se ku drejtin e kanë shpikur ose ku e kanë marrë.
Prandaj edhe kam atë neverin kur flas në këtë lloj drejtimi. Sepse e reja Shkodrës i është vjetruar, kurse e vjetra i është zhdukur. Nuk ka, nuk mund të bëhet më keq se sa kaq. Në këto 30 vjet të drejtuar nga njerëz plehurina qytetarie shkodrane, mbeturina të varfër si në mendim dhe në kolonën vertebrale si qytetar. Nuk është vetëm faji i Tiranës dhe atyre që kanë interesa ta shohin Shkodrën sa më keq. Kanë urrejtje patologjike me dekada, po është edhe faji i qytetarëve. Nuk është vetëm faji i të ardhurve, të cilët aq dinë, dhe ato kanë nevojë për urbanitet, po është faji i qytetarëve shkodranë, që kanë reaguar keq, që nuk kanë qenë të zotë të mbajnë statusin e tyre, urban, civil, qytetar. Po në presionin e parë, me vështirësinë e parë janë dorëzuar para legve, para presionit, pastaj edhe me armë dhe me kërcënime. Nuk kanë qenë kur bashkë, kanë qenë të ndarë. Vla me vla, kushërit me njëri tjetrin. Qytetar me qytetar, komshiu me komshiu. Dhe prandaj sot Shkodra është shembulli më i madh në Shqipëri se si e vjetra zhduket dhe e reja vjetrohet. Ose më mirë të themi, e reja dhe ajo që bëjnë e bëra keq. E bër pa asnjë lloj sistemi, pa asnjë lloj reference, pa profesionalizëm. Vjetrohet, kurse të vjetrën e kanë zhdukur për turp, për marrë, për faqet zezë. Ky është qyteti i jashtëzakonshëm sot. Kështu vuan një qyteti i jashtëzakonshëm si Shkodra. Dhe ata të shkretët që duan të ruajnë një trashëgimi kanë vështirësi. Dhe ata të shkretët që duan të bëjnë diçka të re që të jetë pjesë e kësaj trashëgimie, të ngjitet kësaj trashëgimie, nuk kanë as aftësi financiare, as pushtet. Shkodra jeton ditët më të këqija të saj. Absolutisht ditët më të këqija të saj. Në urbanitet, në civilizimin e saj. Ajo nuk është zonja më të qesh. Nuk bën më humor. Nuk prodhon më kulturë, nuk prodhon më, megjithëse mundohet e shkreta të prodhoj dhe sport. Shkodra realisht është në ditët më të këqija të saj. Dhe ne mbetemi vetëm me keqardhjen. Vetëm me keqardhjen, por dhe me të merrin i natin, të merrin i jashtëzakonshëm, i cili na krijohet nga pa aftësia, deri në limite të jashtëzakonshme, të pa përsëritshme në herë në kohë tjetësh në Shkodër, për të mos i dalë zot dot pikërisht i qyteti, kaq të bukur, kaq historik, kaq me trashëgimi, dhe i dëmtuar tani në vitet 2020 në mënyrë tragjike, jashtëzakonisht në mënyrë tragjike.